Vendimi i gjykatës kushtetuese që hapi 100% listat e kandidatëve për deputet u kthye në qendër të diskutimeve në sallën e kuvendit. Në mungesë reagimit nga dy forcat kryesore politike, PS dhe PD, opozitarët e vegjël lunguruan të ngrinin flamurin e fitores. Rudina Hajdari, e cila për 6 muaj ishte pjesë e tryezës në Këshillin Politik, mori minutat e saj në këtë seancë së parafundit, vetëm për listat e kandidatëve për deputet. Ky vendim i drejtë kurorëzoi një betejë shëmbullore që kemi bërë së bashku me disa kolegë këtu për hapjen e listave të deputetëve në zgjedhjet parlamentare. Një tjetër zë që nuk do të dëgjohet në sallën e kuvendit është Muslim Murizi, deputeti që u rebelua ndaj Lulzim Bashës, duke mos pranuar djegjen e mandatit në argumentin se kishte për mision hapjen e listave të kandidatëve për deputet, duke akuzuar se në shtator do të ketë një kompromis Rama Basha për sistemin zgjedhor. 34 është lista që nuk duhet kënë moral për të ardhur në shtator. Pavarësisht se imron, mos pasja fuqi prapavepruese vendimi i gjykatës kushtetuese. Tashi presim në stradën e radhës për pazarin e dyshes Rama Basha në 9 shtator. Në mungesë të krerëve të partisë, qendrimi politik të majorancës e bëri Elisa Spiropali, e cila kërkoi bashkëpunim me PD-n, por jo për çështjen që akuzoi Murizi. Me 104 vota çliruam institucionin e presidentit të Republikës, tani kemi përpara detyrën të zhvillojmë një proces të hapur konsultimi të gjerë politik për zgjedhjen e afërt të presidentit të ri. Pas kësaj seance, deputetët duhet të kishin marrë pushimet, por konferenca kryetarëve vendosi të zgjasë.